أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحابته أجمعين. اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه، وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه. الله نفلن رويم صلوات السلامة يا برسيلين بين غامبيرت عليه الصلاة والسلام، familjes ati, shokve ti dhe gjitha atyre që ndjekin gjurmët e ti deri në kiamet. Allah në falenderojmë që vazhdojmë ati ku kemi filluar për të çështje të cilët i kundërshtoj Muhammedi alaihi salatu salam mushrikët, dhe në mësoj neve që ti mësojmë. Dhe për këtë kanë thënë se njeriu dhe njëherë duhet të adin sherrin, jo për të bërë sherr, por për të ruajtur nga ata të cilët bëjnë sherr. Dhe me të kundërtën njeriu i bëhet të qartë se cila është e vërtet, duke mësuar të gjëra që pejgamberin i kundërshtojnë mushrikët. Atëherë në bëhet neve qartë se ajo që ne ka prunë pejgamberin e ka servu është e vërtet. Dhe prej çështjeve që i kundërshtoi pejgamberi alaihi salatu selam, se mushrikët u argumentoshin se me shumicën është e vërteta, pa mos e shikuar apo bazuar këtë që e kanë thënë. Dhe Allahu dhul xhelal i thot pejgamberit alaihi salatu selam: "Wa in tuti' akthara man fil ardi", edhe ti o Muhammed, nëse ju bindesh atyre, ju dhillune ke ansebi lillah, ata do të devijojnë nga rruga e drejtë. Po edhe nëse supozohet që pejgamberi alayhis salam ti pason të mushrikët, prap ata do të kishin devijuar nga rruga e drejtë. Ata nuk naqen me një musliman derisa ta pasojnë atë që ata e dojnë. Dhe për këtë Allahu e ka bërë të qartë njeriut: "Wa lan tardha anka al-yahudu wa lan-nasara hatta tattabi'a millatahum", as krishterët, as shifutët nuk kanë me qenë me ti të kënaqur derisa ti pasosh ata. Kur ti pasosh ata, atëherë ata kanë me qenë të kënaqur me ti, edhe pse ata shpeshherë e kanë di vetën të nëshmuar se pse Allahu dhul xhelal dërgoj pejgamber. Dhe ata i llogaritshin pejgamberët, shokët e pejgamberëve, si të nënvlerësuar, si të ulët. Dhe Allahu dhul xhelal ju tha se ai është ai cili i vlerëson njerëzit dhe i ngrit disa nga të tjerë. Allahu thot në Kur'an: "Tilka rusulu faddalna ba'dahum ala ba'd", këto janë pejgamberët të cilët i kena vlerësuar disa nga disa. "Minhum", thët Allahu, "men kellem Allah", dhe atyre, prej atyre kishte që Allah ju foli drejt për drejt. Të janë për nga merët e Zotë Gjellë Gjellaluhu. Allah ngrit këtë do lartë dhe dika e le më poshtë. Edhe këshu të kë muslimanët, dikush është më lartë me pasuri e dikush më poshtë, që Allah të shikon njerëzit se si po veprojnë. Dhe njëriju duhet me pas kujdes që mos të shkon nga jo se shumica e njerëzve po e veproj një pun. Se po të shikosh librin e Allahu dhul xhelal në Kur'an, Allah thot: "Walakin aktharun nasi la ya'lamun", do të shifësh se shumica e njerëzve nuk e din. Ajo shumica në Kur'an ka arë për ata të cilët kanë me qenë devijuar, ka arë për ata të cilët nuk din, ka arë për ata njerëz në formën shumës, se ata që e falenderojnë Allahun dhul xhelal janë pak. Dhe ata të cilët janë të devotshëm janë pak. Shikoni, për të mirë Allahu po thotë se shumica nuk po përmendet, po pak. Ama për të keqja po përmendet në formën shumës. Shumica nuk din, shumica janë prej zullumqarëve, shumica janë të humbur në dunjë dhe në ahiret. Ama Allahu po thot:
wa kalilum min e ibadije shukur, e pak janë ata që falenderojnë. Dhe Allahu sa njerëz bojnë punë të mira, dhe Allahu thot innema yatakabbalu Allahu min al-muttaqin, Allahu e pranon punën e mirë për kuj? Prej të devotshmeve. Për këtë sa njeriu shkon në haxh, sa njeriu bën punë të mira, a thua se cili do t'i pranohet kjo punë e mirë? Pak janë ata të cilët janë të mirët dhe i ka përmend Zotin në Kur'an. Për këtë njeriu nuk do të mashtrohet të thot se vallaj shumica po e bën një punë. Ne jemi musliman dhe dallohemi nga mushrikët, dallohemi nga ata që kanë devijuar. Se ne kemi bazë Kur'anin dhe Sunetin. Këta nuk e kanë argumentuar, as nuk e kanë bazuar askund këtë thënje se haku e vërteta është me shumicën. Askund nuk e kanë bazuar, po me mendjen e tyre kanë menduar se këta të cilët kanë fuqi, këta të cilët kanë përsëri, këta të cilët kanë poste në dunjo, mendojnë se janë ata në hak. Haku nuk dallohet me shumicë, po dallohet me atë që na ka mësuar Allahu dhe Gjelal dhe me pasimin e pejgamberit alayhi salatu wasalam. Po të shikosh pejgamberët e Allahu dhe Gjelal sa janë lodhur, dhe njeriu ndonjëherë mund të ndale dhe të thot a thua kjo që ka ndodhur me pejgamberët e Allahut, ku Allahu të regon për Nuhin a.s. Vë më amene më ahu illa qalil. Pra Allahu thot Nuhit nuk ju përgjigjen vetëm se një pakic shumë e vogël. Ajo pakic e ndosha nuk e ka të i kalu as 10-shin, ma pak se 10. Ama kanë qenë në hak, kanë shpëtuar, se kanë shku pas asaj që i ka porosit Allahu, dhe si pas asaj që i ka porosit për nga meri i asaj kohë, Nuhi a.s. Esni me mua, mërni këto që ju them dhe të largohemi për këti vendit. Dhe ata të cilët menduan se do shpëtojnë, menduan se do t'hipin në kodër dhe do t'largohen, nuk do t'ju mërin dënimi Allahu dhe Gjelal. Mërin i dha që lartë. A më këta që ishin pakic, shpëtuan. Për këtë nuk duhet njëriju të mashtrohet se është pak. Vetëm ama në hak. Për këtët një prej sahabeve Abdullah ibn Mesudi, nëse e vetë jenë në hak, jenë në të vërtetën, dije se ti je umet. Dhe të shikojmë se si kanë qenë bindur profetet, si kanë qenë bindur ashabët e pejgamberit alayhi salatu wasalam. Dhe për këtë kanë thënë dietarët, ajo mbështetja në Zot është frit i bindjes. Se njëriju për me mbështet, dikon duhet me qenë i bindur në diçka. Se s'mundet njëriju i cili shen një ur dhe ka një mjet i cili është ngarkuar tepër, pa u bind mirë se mund të kalon, nuk mbështetet në atë bindje. Bindet mirë se kjo ur mund të mban këtë pesh dhe ta, pas ta i mbështetet dhe niset. Dhe kështu muslimanët duhet me qenë, me u bind të Zotit Xhelel Xhelaluhu, pastaj me u mbështet në Allahun te bareke ve teala. Kështu kanë qenë muslimanët e parë. A thua ajetin apo hadithin të cilin përcjell Ibn Abasi se pejgamberi sa nuk ka thonë urdhet alejja al umem, më është paraqit i gjithë umeti, i veti dhe ata që kanë kaluar më herët. Thot pejgamberi selam i është paraqit, dhe kanë thonë djetarës se është paraqit ndoshta në ëndër, se ëndrat e pejgamberëve kanë qenë të vërteta. Dhe për këtë akhir zaman, ku në fundit ëndrat kanë me qenë të vërteta, a thua pse? Kanë me qenë të vërteta se edhe pse dështohet numri muslimanëve, po në fund do të ketë njerëz shumë. Ama ata të cilët kanë me qenë kapër për dinin e Allahut dhe Xhelal kanë me qenë pak. Për të ndihmuar një musliman, një besimtar në atë kohë, kanë me qenë ëndrat të vërteta. Atë që kime pa në ëndër, ajo ka me qenë e vërtet. S'kime pas kush me ndihmu, ama atë që e shenë në gjumë, ajo ka me ndihmu,
Dhe kemi u binda sa se ashtu ka të rëgu për nga mërë alihi salatu selam, se e që e shenjëri ju ka me qenë e vërtet. Dhe këtu duhet me u bind nësi musliman, se dini Allah du zilal, ashtu si ka të rëgu për nga mërë selam, bede al islamu gariba. Islami ka fillu si garib, si i huj, ka fillu me një pakic muslimanësh. Vese ja udo gariba, shkone se Samir, ka fillu me një pakic dhe do të kthehet, sikur se ka fillu. Do të këtë ndoshta musliman, amo që ka me qenë kapër për dinjën e Zotë të Gjellë Gjellalu pak. Dhe ka thëmë pejgamberi selam, tuba lil guraba. E që këtë tuba, lumë për ata, ka thëmë se për këta ka në gjennet. E kush ka me qenë këto gurabot? Ka me qenë kur të prishën njerëzit, këta ka me umundu që atë fesatin me zvoglu. Kur nuk ka kush me mësu, me tërgu sënetin, këta njerëz kanë me tërgu. Edhe pse kanë me qenë pak. Ka me qenë vështirë, ama keme qenë prej ati grupit që ka thonë për nga mësëllam lumë për ata njerëz, që kur të prishën njerëzit, këta munduan dhe i përmisojnë. Dhe për këtë një dobi, se njëri mundet me qenë i mirë dhe me dashë të gjithë. Për nga mërën e lehi salatu selam, e këni pasë 40 vite, askush, dhe përse s'ka qenë për nga mërë, askush s'ka fulkeq, që ashtu ka qenë, njëri i mirë. Dhe gjithë ranë dhe akort, mendimi se menu gurin e zinë vendin e vetë, njëri i qilihin për e asajdire, a njëri, ka me qenë që me vepru si të donaj. Dhe ashtu ka ndodhë, gjithë kanë qenë pëlqimit se ka një për nga mërë selam. Dhe gjithë ranë dhe akord se nuk kishin pa diçka që i ka mashtrua ndër njerë njerëzit. Kur i mirë në vetën tënde, a më pas ta i thujnë, musleh, kur donë ti me bo mirë të qirtë, atëherë kemi pa njerëzit. Atëherë kemi pa se kush ka me dashtë dhe kush s'ka me dashtë. Dhe për këtë kanë thënë djetarë se mund me qenë ti i mirë, a më atë mirën tënde, kur e nxjerë të qetëri, atëherë kemi pa se sa kanë me dashtë njerëzit. Dhe kështu për nga mërë sëramë. Dërësa ishte para për nga mërdhëkut, gjithë folëshin mirë. Amo vetëm se i tha, ojo njërëz, adhuron e Zotin Gjellë Gjellaluhu, dhe mos i ban një shok Allahut, fillu njërzit me folë. Se nuk dojshin me ndëgjuket prej për nga mërit a lehi salatu salam, nuk dojshin me prisha të rahatien që e kishin. Dhe kjo e dita është që njëriu bëhet i mirë, po edhe ta qetë atë mirën të qetërit, të reflektonë, të qerët, e kur i e ti përmisues të qerët, është edhe më mirë, se me shiku se cili, me shiku në vetën e vetë, vëllau një jam i mirë, tjerë shka dojnë e të bojnë, nuk është mirë, po të qatë mirë që e kije, qatë di, dush me reflektu të qetëri, dhe për këtë, si cili për nga merë, kur ka fillu mi thirë, me oprisha të rahatien që kanë pas, kanë nisë me lojloj fjale, me lojloj akuze, të cilës kanë pas bas, i kanë akuzu për nga merët e Zotit, njerëzit më të mirë. Fitirën e tokët, njerëzit më zgjedhur nga ona e Allahut xhelal. Dhe për këtë pejgamber që kanë thonë, o ju njerëz, kjo nuk është në dorën time, as në dorën tënde, po është në dorën e Zotit xhelalu që kanë do e zgjedh Zoti xhelalu e bën pejgamber. Kanë do sa njeriu, sa xhamatia ka qef më bëu hoxh, po s'i ka bëu Allahu nasib të mundur. Po sa ndoshta hoxha thotë jam si filoni, Allahu xhelal se cilët i ka dhënë diçka që çetri nuk e ka. Me qenë një lumëtur qatë qka e ki, me që ta me punu, dhe asë njëherë, mos me u dërzu. Dhe thot i bëna basi, për me po një riu se edhe pse janë pak, kur janë muslimanët mbështetur të këzuat të Gjellalu, bindja e fort, atëherë frit i bindjes është të vekulli, mbështetja në Allahu dhu Gjellal. Allahu dhu Gjellal dhe i dërguar e Allahu dhu Gjellal, ne kanë prunë shembuj për muslimanët të cilët kanë qenë të fort, të kapur mirë, të bindur mirë, të mbështetur mirë tek Zoti Xhelel Xhelaluhu. Pejgamberi alayhi salatu selam në këtë hadith tregon se më është paraqit, i ka pa kit popujt, i ka pa edhe pejgamberët, se Allah ja ka bën let. Po çetë hadith ka thonë inna Allah zawali al-ardha fa ra'aytuha masharikaha wa magharibaha. Thot Allahu më ka bër dunjon që ta shoh lindjen edhe perëndimin. Pa ardhmën këtë dunjë. Gjithë e ka po për nga mërë, lehi salatu selam. Kanë thonë djetarët se ndështë Allah ja ka po një grusht dënjon dhe ka po për nga mërë selam prej Mekës ose Medines. Dhe kështu thot i bëna basi të rëgon për nga mërë, lehi salatu selam,
se kur më është paracit populli apo populli që kanë jetuar më herë thot dhe të regon për nga merë alejhiselam se duesh me mbeti stabil edhe nëse e vetëm fere ejtu në nëbije me ahu rohejtun pash për nga merë të cilët kishin pasues që kë fjalla rohejt është për e fjallës rëht një grup ka thonë djetarët prej nënd prej në tre deri nënd ose dhejt këtu në silët mund me qenë 4, mund me qenë 5 ama nuk e të i kalon dhejqin thot kam po për nga merë që do të vjenë me këta njerës 3, 4, 5, 6 vërë ejtu në nëbije dhe kam po për nga merë lejse me ahu e hadun kam po për nga merë që s'ka asë njëri, asë një pasus shesë njëri ju mendo që kitë për nga merë kam po të pasus mund këtë hadith shesë që s'ka me pas asë një asë përgjit e thot pash për nga merë i cili kështë di njerës a thua për nga merët e Allah Duzilal nuk kanë qenë sinqert në thirje kanë qenë tepër të sinqert në thirje po udhëzimi është në dorën e Zotit Gjellegjelaluhu dhe këtu të regon vlerën e thirësit në dinjën e Zotit Gjellegjelaluhu që nuk duhet me ndalë asë njëherë nuk duhet me mështru se filan hoxha ka pak gjemot filoni ka ma shumë nuk do të thot që ai qili ka pak nuk ashtë sinqert nuk do të thot që ai qili ka ma shumë është maj sinqert pa Allah Duzilal këshu ka caktuar dhe këshu i ka caktuar dhe të pejgamberët që dikush me pas gjemot ma pak e dikush ma shumë dikuj me ju mbështet me ju bind ma shumë shok të vet e dikuj ma pak nuk duhet me në mashtru shejtoni me thonë se vallaj ndoshta punën se kanë krisi duhet apo se kanë qenë të sinqert për nga mërët e Allahot njerëzit më të devoqëm kanë qenë njerëzit më të mirë a më këshon është ligji Allahot du gjelal mi të regu njerëzimit se dikuj është përgjigj ma shumë dikuj ma pak jenë përgjigj ama gjithë kanë qenë të vendost me një kime mbet derin vdekje ama kime mbet në rrugën e Zotit Gjellegjelaluhu e thot për nga mërë a.s. pastaj thot shikova nalt në horizont pas një rësir të madhe po është një grup shumë të madhë me njerëz dhe ka mëndu për nga mërë a.s. se është umeti ti dhe i than nuk është umeti jot ishte umeti Musës a.s. se kishte shumë pasus Musa a.s. pastaj thot shikova prap lart po është një rësir të madhe një grup tuf njerëzish dhe më than prap shikon në një tjetër horizont shikova thot dhe pash një erësir të zes njerëz shumë dhe i thash kush janë këta që po isho i than për nga merit alisram në gjumë se këta janë umeti jot dhe i than se prej umeti tënd i edhkunu në lëgjennet e se bëjnë e elfe kanë mi 70.000 njerëz bi gajri hisabin vële adhab kanë me hi as pa logari, as pa dënim se nësës ki logari, atëherë dënimi bje automatikisht dhe për nga mërë aleyhi salatu selam ka dal pasaj ju ka të regu sahabëve për këtë që ka po se tham ondrat e për nga mërëve kanë qenë shpallë a i foli Gjibrili duke qenë zgjut a po në ondër njët ka qenë nuk du të thë njëri se vëllaj pas ka pa ondër për nga mërë aleyhi salatu selam dhe me bësua jo kjo është një prej formave apo mënirave të shpalljes që e ka zbritë Allahum Kur'anin dhe Ibrahimi a.s. e pa në ondër gjallin e vetë se po e ban kurban dhe veproja shtu si që po ondërën se nuk ka mund t'i del diçka qeter se ka qenë inspirim, ka qenë shpallje prej Allahum du gjelal dhe kështu ka vepru për nga mërë a.s. ka dalin i ka të regu sahabëve se qëka i ka ndodhë, qëka ka pa natën dhe sahabët kërë kanë dëgju për nga mërën alaihi salatu selam se 70.000 njerëz me hinë gjennet për umetit ti pa logari pa mos e dënu Allahu dhul gjelal fillun me diskutu se për nga mërë është këti prap në shtëpi e kur fillun me diskutu disa për atire thanë këta janë ata të cilët e kanë shëshru për nga mërën alaihi salatu selam këta njerëz do t'i në gjennet pa logari shok të ti disa të qërë thanë jo
kanë me qenë ata të cilët kanë lindur në islam. E kështu me rrasë, si cili jipte mendimin e vetë. Dhe ka dalë për nga mërë alaihi salatu selam dhe i tha ju për shka po bisedoni. I tha një Resulullah kështu a që e ndëgjum për e teje dhe fillum me pose kush është prej atyre 70,000 që kam i në gjenet. Se ishte një lajmë shumë i mirë. Sa abë zdo lajmë që e kanë dëgju, zdo hadith, si cili ka thonë isha Allah që mune prej atyre. Dhe i gëzoj shumë ki lajmë. Me i 70,000 njerëz pa lagari, pa u dënu, ishte lajmë i gëzushëm. Dhe atëherë i tha për nga mërë alaihi salatu selam, humu ledhine la esterkun. Ata të cilët nuk kërkojnë kërse murën. Me ju këndu Kur'an. Kja është grupi pari cili ju të regoj për nga mërë selam se do t'hinë në gjenet. Pa lagari. Nuk është asaj cili ka lindur në islam, asaj cili ka jetu me për nga mërë në alaihi salatu selam. Humu ledhine la e këvun. Edhe ata të cilët nuk lipin shërim me hekur. Këtë besoj se edhe të nash përdor kjo të shërohen disa plagë me hekur. Edhe sepse pejgamberi selam ka thonë nuk e pëlqej shumë këtë shërimin me hekur. Edhe pse e ka shëruar një shok të vetin në luftë, po nuk e ka preferuar shumë, se është një lloj dënimi i cili bëhet me zjarm. E me zjarm ka thonë pejgamberi selam se vetëm Allahu dënon. Pastaj tha pejgamberi selam والذين لا يتطيرون ذات ata që nuk parandjejn nuk parandjejn diçka të keqe për shkak shenjave të urgurzezave shembull përpara mushrikët ditën e mërkur nëse edhe ftirat që nuk i kanë dashur ju ka ardhur dikush në pazar atëherë kanë llogarit si diçka të keqe si të na keni po disa besitni valla si të ndalë moca e zez notën nuk heci. Edhe këto i kanë patë mushrikët. Apo nësi ju ka shku shpendin në të majt, atë dit janë dalë, si ju ka hecë mirë. Mujën Sheval, martesët nuk i kanë bo. Pse, pse kështu kanë mendu se nuk ju shkon puna mirë. Dhe i tha për nga Meri alaihi salatu selam wa ala rabbihim jetë e vëkëllun, e tha këta janë ata të cilët do të hinë në gjennet pa hesa, pa logari. E kërë ndëgjun sahabët që ka thonë djetarë se është bon shembël të miret njeri prej shokve të pengamerit i cili ka qenë prezent. A ishte Ukasha, një shok i pengamerit i cili tha Allahume, tha o pengamerit, tha, banëm lute Allah që unë të qenë prej tire. Pengamerit a.s. i tha, ti je prej atire. A ti për ati e fitoj këtë qmim të madhë. Ukasha që tjetë prej 70,000 i cili ka me hi në gjenat pa logari. E një që ishte prezent qëtëri, tha, lutë edhe për mu, tha ja Rasulullah. Shikoni se sabut, për nga mërë al-Selam, ja ka këti përgjigjen se nuk ka qenë letë. Se të na, nëse ndihmon njëri, dvjen qëtëri, mund i thotë, s'ka mundësi. Shako me thonë, ditë pare ti ndihmove, mu e s'po ndihmon. Po për nga mërë al-Selam, i tha, sebe ka ke Ukasha. Tha ti ta ti kaloj, Ukasha, tha. Para ti i lipi aj, ati ja dham, a mu mbidh mu kjo dirë. Dhe për këtë kanë thonë djetarët, pse për nga mërë selam i tha ta te i kaloj Ukasha. Do shte e ka ditë për nga mërë selam se ki njëri i cili ka kërku ka qenë për i munafikëve. Apo do të kërkon dikush i cili nuk e meriton me qenë për 70,000 me i në gjenet. E nëse thot për nga mërë selam se ti ki me qenë për 70,000 atëherë ki me qenë për e atire. Fjallë e për nga mërit. Të thot, keme qenë për e gjenetlive u kri. E për këtë kanë thonë djetarët, e kanë dalë këtë derë për nga mërë e selam, dhe kanë betë, sot e kësa dite, a i cili e din këtë hadith, nëse i lip dikush dishka, thot, ta te kaloj Ukasha, ta te kaloj a i cili ka paratia. Dhe kanë bilë këtë derë për nga mërë e selam. A më këtë njëri ju në ditë, nuk e ka lëndu as pak për nga mërë e selam, se është silë mirë. I tha, u kri ki mabe, tha. Lipi Ukasha, a e fitoj. Ju të qerët, shkoni pas kësaj, që u atregova mës me lip njëriu mi këndu Kur'an mës me bo shërim me hekur të nzeht edhe me pas kujdes këtë mës me qenë njëriu pesimist me shiku se ka po shkon shpendi nëse shkon kësaj u dhe nuk ashtë ajo dit me fat apo nëse të vjen ki njëri
në shitore, në dyqan, apo në treg, nuk do të shkon puna mirë. Dhe këto cilësi, nëse i ka njeriu, atëherë do të futet në xhennet pa llogari. E para, mos më kërku Kur'an, e dita, mos më ushqeru me hekur të nxehtë, dhe e treta, mos më qenë pesimist, e katërta, mu mbështet në Zotin Xhelel Xhelaluhu. Katër cilësi. Po e bëri me dije pejgamberi alayhis salam se këto janë ata njerëz për të cilët do të hinë në xhennet. Kanë më qenë të bindur tek Zoti Xhelel Xhelaluhu. Pa hadithi më lart tregon se pejgamberët e Allahut Xhelal, edhe pse nuk kanë pas pasues, por nuk janë dalë duke thirrë në rrugën e Zotit Xhelel Xhelaluhu. Edhe për neve vlen kjo që njeriu derisa t'ia merr shpirtin Allahu me qenë për atyre që i thirr njerëzit në dinë dhe mos më u dëpsu asnjëherë. Mos më u lodh, më thonë valla unë vet, s'ka kush që më ndihmon. Pa thua këtë pejgamber kush e ka ndihmu? Askush, se s'ka përgjigje askush. Janë lodh, lloj-lloj metodash kanë përdorur për thirrje, në fund s'ka pasur rezultat. Shpërblimi është tek Allahu Xhelal. Mirë, po ata që janë përgjigj nuk ka pas për i tyre. Dhe thot Ibn Omeri, një prej shokëve të pejgamberit sallallahu alajhi wasallam, një prej nxënësve të tij, "Law annakum", do të kam dëgjuar pejgamberin selam, "te tawakkaluna 'ala Allahi haqqa tawakkuli". Më mbështet mirë njeriu Allahut Dhul Xhelal, me pas bindje të fortë tek Zoti Xhel Xhelaluhu. Thot Ibn Umar se ka thënë pejgamberi selam, "Le rizqakum kama yarzuqu at-tayr". A di se Allahu Dhul Xhelal do të na furnizon ashtu siç e furnizon zogun, shpendin. Jekdu khimasa, saba del prej kafesit, apo strofëllon, ku e ka ku gjindet, i uritur dhe kthehet i ngopur. Shpend, s'ka kusht të ndihmon. Vet duhet me boqare. Ama Allah dhe Gjelal edhe atë e kalon që të del, të kërkon riskun. E ne si njerës, ka kusht të ndihmon ti për me të bo malet, për me kërku riskun. Ama i shpendi duhet vetë me ungrit dhe me punu që me fitu riskun. Për këtë duhet me qenë bindur se njëri ju dhe nëse është me një grup të vogël, jemi në hak, atëherë ti keme qenë umet. E ata të cilët kanë menduar se janë shumë dhe me shumicën është haku, humbën në dunjo dhe humbën në ahiret. Se haku nuk është mot në kohën e pejgamberit alayhis salam se sa kohë në islam, po është mot se sa janë në rrugën e Zotit Xhelel Xhelaluhu, sa janë në sunetin e pejgamberit alayhi salatu wassalam. Thash për këtë çështje ka shumë për me fol, po s'u mundet njeriu që ti shpjegon apo ti tregon këtu në xhami për një kohë të shkurtë. Lusim Zotin Xhelel Xhelal që ajo që ndëgjohet në bëndubi, e që ka qenë e sakt e vërtet, ka qenë prej Allahut Dhul Xhelal, ajo që është e gabuar, është prej me dhe shejtanit, kështu njëri duhet me mëndu dhe me thonë. Se diçka që e thot është e vërtet, vjen nga Allahut Dhul Xhelal, e gabimet vjen prej shejtanit i cili nuk i lenë rëhat robët e Zotit Xhelel Xhelaluhu, Allah në dhashtë mira në dunjën e ahiret. وأقول قولي هذا فأستغفر الله لي ولكم فاستغفروه إنه هو الغفور الرحيم.